20 është akuzuar dhe kjo gjykatë në bazë të nenit 21 par nit kodit penal të Republikës Kosovës e gjykon me dënim me burgim të përjetëshëm. Për të akuzuarin Amir Bardhi, konform nenit 363 par nit në paragrafi 1.3 kodit procedurës penale merë akëgjykim lirues, pasi që nuk është provuar se i akuzuari ka kryer veprën penale për cilën është akuzuar. Të njëjtit me akvendim të veçantë i ndërpritet masa e paraburgimit dhe i njëjti lihet në lirime njëherë. Shpenzimet procedurale bie në bartë të budjetit kësaj gjykate saj përket këtij të akuzuari, pale adimtuar u zotë në kontest të regull të juridikut civil, ndërsa pale të pakën aqura kondektive ndimi, kanë të drejtë ankesën e ata prej 30 ditëve nga dita e pranimit të kopjes së këtij akuzimi në gjykatën e apelit përmes kësaj gjykate. Një arsyetim më të detajuar do të bëhet pasi që të përfilohet akuzimi lidhur me këtë çështje. Ditën e mirë, kalojnë mirë. Hajde, kaj që në një të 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 një të